qenë edhe aktiviste LDK-s para 10 viteve, ma di sot e kështë një fotografi në 10 vetorin e para 20 viteve. Përparimi pra qenë ka një laj... Se me më një ndëshme këmi më pjesë shumë, për zë më anë që kemi qenë antarë. Për ashtu të pasë sot që janë ministrat partive tjera. Pa tjetër se Kretë Kosova ka qenë LDK dhe do të vim deri në ditën kur Kretë Kosova do tjetë LDK. Ajo është ka du të sen, tani. Jo, duhet kërë kompozit, zote jam të gjipo. Kjo valizmin politik, që që shumë po një partim. Dhe zote Matoshi, pa për jashtim. Apo që e mora një ftes live? Ftes e hapur, publike, për zote Matoshi? Zote Matoshi e ka kërë misionin e vetë politik. Se lejoj Matoshin të në largohet nga politika. Te kemi qartë kështu, saj përket kandidatit për Parim Roma. Për Parim Roma është...